More vesh, kush bën kryqin, nuk gënjen. More vesh, hapi mirë vesh, hapi mirë vesh, hapi mirë vesh, se e ke thënë, edhe je do e bë mëkat, se unë bëra be, edhe ti si do bë be sa atë fjalë nuk e ke thënë. More vesh, edhe do me bë më gënjeshtare, me kryqin. Ti nuk ke respekt për besimin tim, si më thu më gënjeshtare. More vesh, ti nuk ke respekt, ti nuk ke respekt, mohoje ti që ajo se ka thënë. Mohoje, mohoje ti, që ajo s'ka thënë ta solla Mateon me që të pëlqen shumë ta shofësh. Mohoje, mohoje Mateo, që se unë nuk dal nga shtëpia tani. Mohoje, në rregull, mashtruse, ti më the mu gënjeshtare se bana kryqin. Tu të vi ty, tu të vi ty, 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 ty të vi tur, ty të vi tur, ty të vi tur si ofendon besimin tim për një fjalë që ti ke thënë, edhe po e mohon. Viktimi je ti, viktimi je ti. Se se mohon ty, e ke thënë, e ke thënë, e ke thënë. Ti e kamufluse. Nuk reagoj te prajmi kjo. Është një shprehje, është një shprehje o njeri. Se bani një gjë të shejt për që kam thënë unë. Jo, unë të bëna kryqin dhe më the je gënjeshtare. Te s'ke shanset merresh me ben time, more vesh. More vesh, te pak turpshme. More vesh, njeriu që bën kryqin e bën be, nuk rren. Në rregull, ti je tu rrej, ti je tu rrej. Ti do me nxjerr mu gënjeshtare. Ti do me nxjerr mu gënjeshtare për fjalën që ke thënë. Ty s'të vjen turp. Ty s'të vjen turp si që partnerit të tjetër, hajde ma shih. Hajde ma shih. Në rregull, këto janë vlerat e tua. Këto janë vlerat e tua. Këto janë vlerat e tua. Bane be për ninjën, moj. Bane be për ninjën, moj. Për ninjën bane be. Pse? A qysh, pra, qysh, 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 qysh. Se s'di qa me thanë.